Punësimi grave dhe mbështetja e tyre në karier është shenjë emancipimit të shoqërisë, por në vendin ton, për shkak edhe të një mentaliteti patriarkal, femrat në karier paragjykohen, ndërsa statistika tregojnë se për të njëjtin vend pune, një burr paguhet më shumë se sa një grua. Femrat muslimane që kanë zgjedhur të pranojnë islamin në jetën e tyre, e kanë mjaft të vështirë të futen në tregun e punës, e aq më tepër për të bërë karrierë. Kjo pasi në të shumtën e rasteve, mbulesa e tyre konsiderohet si një pengesë. Por shumë gra e vajza muslimane kanë luftuar me të gjithë forcat për të hedhur poshtë këtë tabu, që nuk bën gjë tjetër veçse e kthen shoqërinë shqiptare pas në kohë. Albina Nanaj është një prej tyre. E zgjedhur së fundmi si anëtare Këshillit Bashkiak të Tiranës, ajo rrëfen për televizionin Kontakt se detyra që ka marrë përsipër ka shumë përgjegjësi, megjithatë besimi në Zot e ka ndihmuar që të kalojë çdo sfidë. Të qenit pjesë në një organi vendimarës është një sfidë, është një privilegj, por mbi të gjitha është një përgjegjësi e madhe të përfaqësosh qytetarët që të kanë besuar votën, të përfaqësosh zërin e tyre në Këshillin Bashkiak të Tiranës. Gjithë suksesin tim, pikë së pari, ja dedikoj marrëdhënies time me Zotin, faktin që unë e shoh Zotin si udhërrëfyes jetës time, edhe përpishem të zbatoj ligjet e ti në tokë, edhe mendoj se çdo njeri që përpishet për të zbatuar ligjet e Zotit në tokë do të ketë sukses pa tjetër. E kam parë dhe si një mundësi për t'ju dhënë një lloj shëmbulli vajzave të tjera, të cilat kanë aftësi, kanë energji, kanë potenciale dhe kapacitete, të cilat shoqërisë tonë i nevojiten, i duhen, i ka të domosdoshme. Për më tepër që ne si muslimane ofrojmë vlerat islame. Ajo vlerëson se mbulesa nuk e ka penguar as pak në profesionin e saj, edhe pse pranon se shpesh është ndjerë e paragjykuar. Të qenit muslimane, të qenit e mbuluar, të jemi sinqert, nuk më ka penguar ndonjëherë, qoftë në arritjet e mia gjatë studimeve, qoftë edhe gjatë karrierës time. Të jemi sinqert, nëse do të mohoja pjesën e paragjykimit, do të tregohesha ndoshta jo reale. Paragjykimi ekziston, jo vetëm në shoqërinë shqiptare, por në çdo shoqëri, edhe në shoqëri më të emancipuara se shoqëria shqiptare. Personalisht nuk e kam parë ndonjë paragjykimin nga persona të tretë si një pengesë. E kam parë thjesht si një opinion të tyren, edhe kaq. Ornella Bita prej 5 vitesh është drejtuese një studioje grafike për të cilën i është dashur një punë e madhe derisa fitoi besimin e klientëve të saj. Unë kam 5 vjet që kam biznesin tim, puna ka ecur mirë. Fillimi ka qenë i vështirë, sepse njerëzit që kur të shikonin nga jashtë derës, të shikonin një vajzë të mbuluar edhe stepeshin për të futur brënda. Mendonin që çdo gjë që bëj brënda këti ambientit do t'ishte diçka fetare. Por me kalimin e kohës e kuptuan që ne jemi si gjithë tjerë dhe japim shërbimet për klientët si kushdo tjetër. Ka shumë klient që vinë në studio dhe kërkojnë që tjetë Ornella, pavarësisht që një pjesë e vajzave që janë në studio janë të pambulluara, nuk kanë lidhje me pjesën fetare, ama vinë dhe thonë kush Ornella, kërkojmë Ornellën. Kjo është gjë e mirë, sepse neve prezantojmë veten tonë në fillim. Megjithatë, ajo pranon se të menaxhosh mirë në të njëjtën kohë familjen dhe karrierën është një kosto e madhe, sidomos për fëmijët e saj. Jo gjithmonë të je prezent në familje ashtu sikur se duhet të jetë një vajzë e devotshme, besimtare, një vajzë besimtare. Unë jam e dal nga shtëpia nga mëngjesi në darkë. Kjo ka përkthen koston e vet tek familja ime, tek fëmijët e mi. Atë me zi presin kur të vi darka për të më takuar. Unë përpishemi një ditë diele që të merremi me to ose i marrim dhe ato në punë. Unë mendoj që të gjitha gjërat janë të arritshme, me shumë punë dhe me shumë përkushtim dhe vullnet. Nëse ti ke diçka me dëshire, me pasion, patjetër që e arrin. Ama duhet kesh patjetër për krahin e dikujt, e vetme është shumë e vështirë. Për gocat besimtare, unë mendoj që është shumë e vështirë që të ecim pa një përkraje. Të hapësh një kopësht për fëmijë nuk është as pak e lehtë. Që në kontaktet e para me institucionet dhe burokracirat, një grua muslimane e ka mjaft të vështirë.
Megjithatë, Brikina Borpsi ja ka arritur të jetë një grua e suksesshme. Ajo është themeluese e qendrës së konsultimit të nënës dhe fëmijës, si dhe drejtuese e kopështit Kalifët e Vegjël, për krijimin e të cilave ka shpenzuar kohën dhe energjitë e saj. E vërtetë është që në momentin e parë që neve zgjedhim për të bërë një biznes halal, domethënë brenda kushteve dhe principeve islame, nuk mundet të ekzagjerojmë që në kontaktet e para që mund të kemi me gjinin tjetër, me gjinin maskullor domethënë. Kështu që është, domethënë që këtu fillon vështirësia tek perceptimi i tyre, ata presin ndoshta komunikim më të lirshëm dhe ne nuk mund t'ja ofrojmë. Nëse do zgjidhnim për shkuar në një zyrë, do thjesht do kishim vërtetësi në dhënien e dorës, kontaktet të femrës mashkull që tashmë dihen, dhe kontakti i parë dhe mesazhi i parë që ne japim faktikisht ne jemi të distancuar. Dhe ky distancim disave ju pëlqen, sidomos gjinis kundërt, dhe disave nuk u pëlqen. Pra që këtu fillon, sepse të kesh karrierë sot do të thotë kesh bësh me njerëz të ndryshëm, në përzyra të ndryshme, me institucione të ndryshme. Edhe për të, bashkëtesa mes karrierës, familjes dhe rregullave të fesë islame ka qenë pak sa e vështirë, megjithatë me ndihmën e familjes ja ka dalë mban. Islami është një mënyrë jetese ku thjesht ne duhet t'i adaptohemi këtij lloji islami dhe nuk mundet që të preferojmë të marrim disa gjëra të lëmë disa gjëra jashtë. Normalisht Islami ka shumë për të bërë, pra nuk është se jemi të përkryer në këtë aspekt. Megjithatë, çfarë themi me plot gojën, themi që ato që i bëjmë, mundojmë t'i bëjmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Pastaj, për t'u realizuar edhe në karrierë dhe në impenjimet e tjera siç janë ato familjare, është ka qenë e vështirë. Fëmijët kanë arritur të kuptojnë edhe pse më i madhi është 15 vjeç tani. Edhe janë katër çuna, kështu që ata me të vërtetë domethënë më ndihmojnë shumë, më vinë përdorosh në punët e shtëpisë, më ndihmojnë në rregullimin e shumë gjërave, qoftë edhe këtu në kopësh më kanë dhënë një dorë gjithmonë kur ka qenë nevoja për duar më shumë, pra për punë më shumë, ato kanë qenë gjithmonë të pranishëm, sepse kanë kuptuar domethënë selbin e të qenit një familje. Erjona Xhaferaj është një tjetër myslimane në karrierë. Edhe pse vendimin për të përqafuar fen islame e ka marrë që në moshën 14 vjeçare, ajo e ka patur mjaft të vështirë të çajë në ushtrimin e profesionit të saj si farmaciste. Absolutisht që është ndjerë që në momentet e para që diplomohesh, sepse mentaliteti shqiptar e ka shumë theksuar të pjesën që është gocë besimtare. Unë do e marrë në farmaci, por shumë njerëz që si kanë qefta muslimane nuk do shkojnë tek ajo farmaci sepse është ajo dhe unë e kam tjerë. Mjaftonin shikimet e njerëzve dhe fjalët e tyre, por gjithashtu dhe ofertat e punës ose kërkesat që unë aplikoja, domethënë, merra disa reagime jo të këndshme, pavarësisht se kam aplikuar në poste që sidomos mbas mbarimit të mas kryes së masterit italian. Kanë qenë shumë situata që jam dhirë në siklet dhe ka qenë një për arsye pse unë nisa këtë iniciativë të re dhe ndihem e zakonisht shumë vetvetja këtu në çdo aspekt. Dhe shpresoj që kjo që mund të duket një diskriminim që është bërë në fakt mua më shkëthyrë në një të mirë, sepse më orientoj drejt një rrugë që sikur ta dija ndoshta nuk disha mërzitur as shumë. Islami është një manual fantastik. A i të mundëson që ti të arrish të kuptosh prioritetet dhe duke kuptuar prioritetet, arrin t'i ndash gjërat. E para është familia, pa diskutim, dhe në qovë se ti ke mundësi të arrish të stabilizosh gjitha gjërat me familjen, pa dyshim që mund të bësh dhe një karirë. Sot, Erjona është themeluese e produkteve kosmetike bio, Sekretet e Natyrës, një iniciativë për të cilën i është dashur shumë mund për të arritur suksesin. Iniciativa ime në fakt është shumë lidhur dhe me karakterin tim, që e vogël, unë kam dashur shumë të zbuloja gjëra të reja dhe gjithmonë mendoja se si mund të bëja gjëra të reja që nuk ekzistonin. Biles më kujtoja që kisha dëgjuar që mund të realizoj një manikyr me kushtet e shtëpisë dhe unë tentoja që gjithkohës të realizoja dhe çuditërisht manikyr dhe një produkt kozmetik. Pastaj ka qenë fakulteti i farmacisë që si të thuash më ishte çelësi i hapjes e këtij horizontit, lidhje të njohësh fiziologjinë e njerëzit, e të njohësh bazat e farmaceutikës. Ishte shumë e vështirë fillimisht sepse duke qenë një farmacist e shikon çdo gjë me shumë strikt çdo moment kur fillova, kur vendosa që do inisem kësaj gjë, çdo moment mendoja si do dali kremi, a ka konsistencën e duhur, çdo element që ne kishim mësuar në shkollë, por elhamdulillah ja dola. Historia e suksesit të këtyre efemrave është një shembull i mirë për të gjitha ato gra e vajza që pas zgjedhjes së fesë islame si udhëzuese në jetën e tyre,
të insistojnë në arritjen e suksesit dhe realizimit të ëndrave, pasi me mund dhe këmbëngulje, gjithçka është e mundur, pavarësisht paragjykimeve. Vetëm në këtë mënyrë, ato do të kalojnë një herë përgjithnjë ato barrierë që ekziston ende në shoqërinë tonë e që do të ndihmojë në një respekt më të madh ndaj femrave muslimane.